Do duhet të ishte ndaluar qarkullimi dhe parkimi në pedonalen e Shkodrës, por një gjë e tillë nuk ndodh. Bashkia e Shkodrës përkundër vendosjes së tabelave dhe investimeve për disiplinuar qarkullimin, duket e pafuqishme për të ndaluar parkimin në pedonale, mu para derës së bashkisë, e cila në gjithë gjatësinë e saj është thyrë një vend parkim të automjetësh. Mediat shpeshherë kanë transmetuar problematikën e parkimeve dhe në disa raste ka pasur dhe reagime si nga policia bashkiake apo dhe ajo rrugore, por përveç aksioneve sa për syfaqe nuk ka pasur një angazhim serioz për disiplinuar këtë zonë. Por si për të mos munguar kjo, kur një pjesë e mirë e qytetit vuan për mungesën e ndriçimit publik, në pedonalen ai vazhdon të rrinë ndezur, e ndërsa për këtë nuk shqetësohet askush.